në kryet listës për Tiranën është Klejda Gjosha, Ministri Integrimit, Kryetare Lëvizjes Gruas për Integrim. Numri 2 në të listë është Kedi Mehmetaj, nën kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, aktualisht deputete. Numri 3 në këtë listë është Floida Karpaçi, kryetare e Lëvizjes Rinore për Integrim, studente dhe antare Këshillit Bashkiak Tiranës. Numri 4 është Endrit Bremllari, sekretari i përgjithshëm i LSI-s, kryetari i Tiranës, ish kryetar i Lëvizjes Rinore për Integrim. Numri 5 do duhet të ishte Ilir Meta, i cili nuk kandidon dot, ndaj do të jetë figura kryesore politike e LSI-s në këtë listë, kryetari i grupit parlamentar Luana Rama.